Besimtarët e Krishterë Ortodox sot kremtojnë të dielën e 12 Lukait. Mesazhi kryesor i së cilës është mirënjohja dhe falënderimi ndaj Perëndisë. Sëmundjet, sfidat dhe vështirësitë që ofron jeta, njeriu ftohet të përpiqet të i kalojë duke i drejtuar Perëndisë. Përballë këtyre faktorëve, lutja tek Perëndia është veprimi më i rëndësishëm i njeriu dhe mirënjohja dhe falënderimi që duhet i drejtojmë atit. E njëjtën gjë ndodh me 10 lebros me sëmundjen e lëkurës. E pasazhit ungjillor të sotëm, të cilët u shëruan nga ndërhyrja e mrekullisë së Perëndisë, nënt prej të cilëve nuk u kthyen për falënderim, por u larguan dhe vetëm njëri prej tyre u kthye dhe falënderoi Perëndin për mrekullinë që ai i bëri. Mirënjohja e njeriu ndaj bamirësisë së njerëzve dhe mbi të gjitha ndaj Perëndisë është virtyt. Nëpërmjet saj njeriu vlerëson dhuratën, e cila i ofrohet në gjitha format e saj. Në pasazhin e sotëm ungjillor, personi vetëm që u kthye dhe falenderoi Jezu Krishtin, nuk mori vetëm shërim nga sëmundja që mundonte, por dhe zbulimin e besimit të tij. Mirënjohja është rritur fort me besimin dhe besimi është fuqia që gjendet brenda njeriut dhe është motori i lëvizjes dhe komunikimit në botë. Mirënjohje dhe falenderim për Perëndin dhe për të gjitha ata njerëz që në mënyra të ndryshme na ndihmojnë në jetën tonë. Në këtë mënyrë bëhemi njerëz më të mirë, duke ndikuar pozitivisht në familje, në ambientet e punës dhe në shoqërinë tonë.